Të gjithë duan të kujdesen për veten, për lukun e tyre, për mundësi që i krijojnë gjithë secilit prej nesh janë të ndryshme. Njerëzit i krijojnë mundësira vetes për të plotësuar kënaqësitë e tyre vetjake. Midis butiqeve të shtrenjta, dyqaneve luksoze të shtresës së lartë mbi të gjitha tregjeve të zakonshme, njerëzit shpesh sjellin tregun e rrobave të përdorura, ose i ashtu quajtur ndryshe gabi. Tregjet e rrobave të përdorura tashmë frekuentohen nga pjesa më e madhe e popullsisë, si vajza, djem, burra, gra e pensionist. Për vite me rrallë, kushtet jo të mira ekonomike i kanë detyruar shqiptarët që të vishen me veshje nga më të rëndomtat. Çmimi është shkaku kryesor i frekuentimit të këtyre tregjeve. Artikujt që ofrohen këtu janë nga më të ndryshmet, duke filluar nga veshëmbathje dhe duke përfunduar tek pajisjet shtëpiake. Nga pamje duket fare qartë se si njerëzit gjysin duart e tyre në këtë grumbull me rroba për të gjetur diçka që i shkon për shtat, por edhe me çmim të arsyeshëm dhe të përballueshëm për xhepin e tyre.